Kandidati i Partisë Demokratike për kryetar të Bashkisë së Tiranës, Halim Kosova, ka prezantuar programin e tij për shtresat në nevojë në qendrën sociale të Laprakës, në praninë të shumë qytetarëve që përfitojnë shërbime aty. Kandidati demokrat theksoi se shtresat në nevojë do të jenë prioriteti i punës së tij dhe se ai do të shtojë numrin e qendrave sociale e do të përmirësojë edhe shërbimin. Ai që ne mendojmë në Bashkinë e Arshme të Tiranës është që sa më pranë jush shërbime sociale dhe pavonesa njerëzve në nevojë, të cilës ju i përkisni. Në qytet do të ketë dy qendra sociale pranë zonave më në nevojë dhe tre qendra sociale multidisiplinore. Në çdo komunë do të ketë një qendër sociale, sepse varfëria e ka pushtu vendin cep në cep, nuk është se është në një lagje, në dy lagje, po është në çdo cep të Tiranës, të cilën unë e kam pa mbështetja në forma indirekte, si për shembull heqjen e detyrimit për tarifat të ndryshme të pushtetit vendor, tarifa pastrimi e tjerë që ekzistojnë faktikisht në letër, për mbi 12.000 familje që përfitojnë nga skemat e ndihmës sociale. Ndërkohë, të pranishmit në këtë takim shprehen problemet e tyre, veçanërisht të mungesës ndihmës ekonomike, për të cilat morën premtimet se Bashkia e Tiranës do të aplikojë programe të veçanta në ndihmë të shtresave në nevojë. Edhe një ndihmë ekonomike që merrte burri dhe atë ma hoqën, s'kam lënë zyrë pa shkuar deri në ministri Kenjon Velia, nuk më ka dhënë asnjë rrugëzgjidhje. Më kanë thënë që të aplikosh, kam aplikuar, kam 12 muaj që kam aplikuar, nuk plotsoj pikët. Çfarë pikës do plotsoj unë kur fëmia mban babain me bukë 64 vjeç? Burrin e kam pa punë, vet pa punë. Të lutem, ma merr çik fëmi për sipër, ma opero. Quaj të mbaruam me këtë propozim tash. Un jam thash vet, një problem mjekësor e keni zgjidhur, çfarë keni hall, çfarë është që rregullohet e keni të mbaruam. E para që ne kemi ndërmend është krijimi kusheve për reintegrimin në tregun e punës dhe në jetën sociale të personave që nuk përfitojnë nga ndihma ekonomike. Ndërtim, riorganizimi qendrave sociale, duke fituar pavarësi financiare, duke i rritur shërbimet dhe nxitur integrimin e personave në nevojë në tregun e punës dhe jetën sociale të vonë. Gjithashtu kemi parashikuar ndihmë për moshën e tretë, si në shpërndarjen e ilaçeve, pagesat e faturave, nëpërmjet të rinjve vullnetarë